Pas pak ditësh pritet të filloj java e albanologjisë, një ngjarje shumë e rëndësishme, por e cila shpesh nuk e ka marrë vëmendjen e duhur mediale. Për të 13-ën herë, organizator i kësaj ngjarje të madhe kulturore është Instituti Albanologjik i Prishtinës. Në këtë emision kemi të ftuar drejtorin e institutit, zotin Hysen Matoshi, me cilën do ta zhvillojmë një bisedë rreth kësaj rreth këtij aktiviteti, por edhe për gjërat që ndërlidhen me punën e institutit në përgjithësi. Zoti Matoshi, faleminderit që pranuve ftesën për këtë bisedë. Faleminderit juve për interesimin që shfaqni në raport me Institutin Albanologjik Kulturën dhe të kaluarën e shqiptarëve. Si kanë shkuar përgatitjet për këtë javë? Përgatitjet kanë filluar herët, para rreth 3 muajsh. Njërë që aktivitetit në dalë me i sukseshëm, ne kemi caktuar datat 6-10 qërshorë si ditë në cilat të zhvillohet java albanologjisë, dhe mund të themi që përgjithsisht punët kanë vajtur mirë, deri këtu nuk kemi pas në një vështërsi të veçantë rreth organizimit, kemi bërë edhe disa përgatitje rreth pajisjes salës, njërës nga salat me inventar, cili tash do të përdoret për herë të parë për javën e albanologjisë. Mund të them që degët e Institutit Albanologjik, të 5 degët, kanë kryer punët e tyre konform edhe përgjegjësive që kanë, dhe i të 5 sesionet e parapara për javën e albanologjisë tani më janë në, si themi, të gatshme edhe programet dhe gjithçka. Presim të fillojmë me 6 qershor me seancën hapse dhe pasaj me sesionin e parë të degës gjusisë. Zakonisht, këto javë, kushtimisht këto edicione, u kushtohen figurave të shquara ose ngjarjeve të veçanta e historike. Kujt ju ka kushtuar kjo edicion, i 13-ti me radhë, si që thamë? Tani kemi pas raste kur java albanologjisë në përputhje me përvjetor transition të historisë dhe të kulturës shqiptare u është dedikuar personaliteteve ose ngjarjeve transhishme. Si vjet, kemi një format ndryshe të javës albanologjisë, se cila nga 5 degët ka përzgjedhur një temë bashkë, por mund të themi që një dedikim si vjet është për gjuhën shqipe, revistën e kulturës gjuhës, e cila botohen në kuadrë të Institutit Albanologjik, si revistë që kryesisht merret me problemet e kulturës gjuhës. Pra si vjet, kjo revistë shënon 20 vjetorin e saj, leqë si vjet është edhe 50 vjetori i Kongresit të Drejshkrimit. Dhe mund të themi që këto dy ngjarje transhishme do të jenë tema poshtë e javës e albanologjisë për si vjet e sesionit të gjusis, marë parasysh edhe faktin që numri më i madhi pjesëmarrësve janë përcaktuar të marrin pjesë në këtë sesion. Pra do të kemi gjithsej 85 kumtues deri tani të paraqitur në të gjitha sesionet shkencore, përkaq në sesionin e gjuhësisë do të jenë 30 prej tyre, pra kemi, si të themi, një interesim pak më të madh rreth revistës gjuhës shqipe. Zakonisht ka kumtesa edhe të studiuzve të huaj. A ka si vjet të pranishëm studiuz të huaj? Si vjet nuk kemi studiuz nga radhët e popujve tjerë, por kemi studiuës nga të gjitha trevat albanologjike, dhe më thonë të Kosovës, të Shqipërisë, të Macedonisë, të Malit Zi, do të kemi studiuës nga, si vjet nga areali shqiptarë. Thonë drejten, është interesimi juni që të sjellim edhe studiuës nga radhët e kombeve të tjera, nga qendrat ndryshme evropiane ose botërore përgjithsisht, por këtu ngecim në faktin që në pjesën më të madhe këta studiuës nuk arrin të sigurojnë në, të themi, fondet mjaftueshme për të marrë pjesë në aktivitete albanologjike, ndërkaq edhe vendet nga vinë këta studiuës nuk është se i kushtojnë në vëmendje të madhe albanologjisë ose përgjithsisht kulturave të kombeve të tjera. Do të ishte me interes që në të ardhmen kemi mundësi që të pakten udhëtimin e këtyre studiozve ta mbulojmë, ka mjaft interesuar, cilët po të mund t'ju siguronim edhe kushtet e udhëtimit, do të biletat e udhëtimit, ata do merrin pjesë me kënaqësi.
por praktika tona edhe mundësi tona financiare janë që ne mbulojmë vetëm qëndrimin në Prishtinë, do të aq kosa do të qëndrojnë, fjetjen, ushqimin dhe shpenzimet që krijohen këtu, por jo edhe udhimin e tyre. Kështu që me gjitha të ne jemi të knaqur nga që si temi Piemonti Albanologjis mbetet hapësira shqiptare. Institucionet cilat e zhvillojnë në të themi Albanologjin janë në Prishtinë, në Tiranë, në Shkop, do të përkatësisht Instituti Albanologjik, Akademia Studime Albanologjike e Tiranës dhe Instituti Trashëgimisë Shpirtërore Kulturore Shqiptare në Maqedoni. Pra, nga këto institucione dhe nga institucionet të tjera, akademike e shkencore, ne kemi një numër prej 85 studiuesve, nga të cilët 30 janë jashtë Kosovës. E fatë edhe vetë, është kryetim e edicionit Gjuha. Ka interesim, naturisht edhe prej studiuesve të huaj, edhe fatë që problemi është ndonjëherë për vidhet këtu edhe aspekti politik i vendeve që nuk na ka njuhur të lashet me vizat e kështu me radhë. Sa ka nevoj instituti që të mbështetet edhe financiarisht një farnyre që gjitha këtu të lashet të kaluhen pak më letë? Nuk besoj të jenë çështje problematike nga që ne viteve të fundit kemi pasë edhe albanologë edhe nga Kina që kanë ardhë këtu, që t'jenë aspektet procedurale të sigurimit të pajisjes me viza ose të me mjetë me, si me thënë, dokumentet të udhimit valide këtu, por problemi më i madh është mungesa e një fondi që do të garantonte, si të themi, ardhjen e këtyre studiuzve, sjellën e përvojave të tyre në institucionin tonë, edhe në Kosovë përgjithsisht, po edhe njoftimi i tyre me arritjet e matreja të albanologjisë, të secilës nga disiplinat albanologjike që zhvillohen në kuadrët e institutit tonë. Me një fjalë, besoj që është e nevojshme edhe institucionet të sigurojnë një fond i cili në këtë pikpamje ne do të na ndihmonte shumë. Ose të mbulonin thjesht, mbulonin vetëm udhimin, dhe ne nuk është se kërkojmë fonde. E sigurisht. Kemi përshtypjen që hapësirat mediale në opinionin publik, puna institucionit disi më nuk zë shumë vend, ose të paktën nuk zë vend të rëndësishëm. Si fjala vjen edhe për kësa lloj organizimesh. Pse ndodh kjo? Tani, ne përpiqemi që mediat në Kosovë të informojmë lidhur me aktivitetet tona, duke u dërguar ftesa, apo duke u dërguar edhe programet, shkrecisht e kuptushme që po kalojmë në një fazë, në shtatë në basë edhe transformimit të skemeson mediale, nga që më nuk kemi një gazetë zakonshme. Ka shumë portale, ka shumë media elektronike, cilat sigurisht që marë parasysh edhe kohën dinamike cilën po e jetojmë, aspektet politike dhe aspektet e zhvillimeve të ndryshme të rëndësishme shoqërore, kultura, shkenca, mbetet disi anësh me pak ka interesim. Ne jemi jashtëzakonisht interesuar që kemi media të jenë pjesë e informimit, pse jo dhe vështrimit tyre kritik në raport me punën tonë, sepse kjo do të ndihmonte shumë edhe punën e institutit, po edhe punën e albanologjisë, arritja e albanologjisë përgjithsisht në Kosovë. Ndonjëherë sigurisht që edhe aspekte tjera që janë të një kulture masive ose si të themi të asaj që ka është më shumë showbiz që quhet, janë më me interes për media dhe kanë një lezushmëri më të madhe dhe sigurisht mediat tani aty identifikojnë edhe paka shumë edhe interesat e tyre, po edhe mundësit e tyre në herët kufizuar nga që së shletë mbëhat një medje, medjet nuk janë shumë të profilizuar në drejtim të përcjelljes kulturës në njëna prej tyre, po sigurisht që politika, si të themi, showbizi, gjitha këto marrin pesh më të madhe, sporti e tjera marrin pesh më të madhe se sa
shkenca. Shkenca është gjithaq atraktive. Po jo, asnjëherë nuk ka qenë veprimtari masive, gjithmonë ka qenë veprimtari elitare dhe në këtë pikpamje ne nuk po shoh që po profilizohet edhe në një kanal mediatik, televiziv ose portalet shumëta që merren ekskluzivisht vetëm me shkencën ose vetëm me kulturën. Do të ishte mirë mas e ndarshmen qihet në imunësi që të ketë edhe mediat tila të profilizuara thjesht që parcjelen këto aktivitete. Gjithsesi, ka gazetar dhe ka medje, unë ju falenderoj juve në antëpar që jeni këtu për të shprehur interesimin për aktivitetin konferencës shkencore java albanologjisë që interesohen, por këto janë sporadike. Sigurisht. Le ta përqendrojmë vëmendjen te punimet e javës së albanologjisë. Çka mund të na flitni në mënyrë pak më detajizuar rreth sektorëve që organizojnë domethënë sesionet shkencore? Fjala vjen te seksioni i letërsisë, a ka diçka të veçantë? Te letërsia si vjet, letërsia me vitin e kaluar ka hartuar një program 4-vjeçar për javën e albanologjisë, në të cilën do të trajtohen se cilin vit nga një gjini specifike letrare, do të në kaluar ishte poezia, si vjet e kemi prozën, proza 1925-1990, vit nërshëm do jetë dramaturgia dhe një vit më vonë kritika letrare. Synimet janë që këto studimet jenë të planifikuar dhe sa më shteruse. Si vjet kemi 16 kumtime që do të merren me prozën shqipe 1925-1990 me specifikat e kësaj periudhe, me llojet e prozës nga tregimi deri te romani, me autorët më të rëndësishëm të kësaj periudhe, me veprat më të rëndësishme, dhe besojmë që në përgjithësi të jenë një kontribut të themi për të avancuar më tej studimet tona letrare. Në përgjithësi, dokumentimi i gjuhës shqipe është i vonë. Sa ka nevojë të shtrihen hulumtimet, sepse shpesh ka pasur hipoteza, ndonëse jo të verifikuara më vonë, që ka dokumentacione që e qojnë fillimin e shkrimit të gjuhës shumë herët se sa që pretendon tash për tash historiografia jonë? Po, vërtet, mirë e thatë, hipoteza ka, por nuk ka fakte të prekshme, dhe fakte cilat janë të bindshme. Ka mjaft diskutime rreth disa zbulimeve cilat përhirët së vërtetës, asnjëherë nuk janë bërë shumë të njohura dhe shumë të qasshme për opinionin e gjerë shkencorë. Betet shumë punë, betet shumë për të hulumtuar në këtë drejtim, në mënyrë që trashëgimia jonë, shkrimi, dokumentimi i Shqipës me shkrim të verifikohet në periudha dhe më të hershme se sa këtu. Natyrisht, ne kemi shpresë që një ditë spardhën argumentet përdorimit Shqipës edhe ma heret, por për këtë kuptohet, duhet punë, duhet kërkime në për arkive, në për qendra, ku mund të ruhet një trashëgimi e këtilë. Ndryshe, ta zonë ne përveç në aspektin e dokumentimit me shkrim, kultura jonë ruan vlera të lashta, ruan vlera të kulturës tradicionale, të folklorit, vlerave të rëndësishme, cilat po kështu besojmë se e dëshmojnë lashtësin tonë etnike, kulturore në këto hapsira. Në këtë pikpamje, do më thënë, folkloristika jonë banë përpjekje që të gjejë, themi piktakime të vlerave tona të folklorit me vlerat e lashta të folklorit të popujve për rreth nesh. Dhe sigurisht që edhe si vjetë një sesion do i kushtohet pikrisht folkloristikës shqiptare. Tema është folkloristika në muzikologjia 70 vjetë nga botimi i parë. Fjale është për botimin e parë në Kosovë, nga që sigurisht që kontribute folkloristike ka pasur edhe më herët, po këtu merret si
piknisje folkloristikës, vepra e Zekeria Regjës, këngë popullore shqiptare, Kosovë me të hisë të vitit 1951, cila vit në kaluar në reprint e pa drejt në botimit në kuadrët edicionit Institutit Albanologjik. So ka bashkëpunim Instituti Albanologjik me institucionet e tjera vendore, relevante, po edhe me institucionet e jashtë Kosovës të kësaj fushë? Ne kemi bashkëpunim të rregullt, bile mund të them që në vitin e kaluar ne kemi nënshkruar një bashkëpunim tre palësh mes tri qendrave të studimeve albanologjike, Institutit Albanologjik, Akademisë së Studimeve Albanologjike të Tiranës dhe Institutit të Trashëgimisë Shpirtërore Kulturore të Shqiptarëve në Shkop. Kjo marrëveshje tripalëshe ne na obligon që të bëjmë bashkëorganizime, që të jemi pjesë e konferencave në mënyrë të ndërsjellë, domethënë konferencave që institucionet organizojnë veç e veç, pra nuk është se shkrihen këto subjekte, se cila ruan këto subjekte shkencore, ka se cila ruan subjektivitetin e vetë, por jemi, si themi, të gatshëm që përveç këmbimit literaturës, këmbimit të antarëve të redaksive, të kemi redaksit të përbashta, ne do të organizojmë edhe aktivitete shkencore të përbashta, si vjetë do të organizojmë librin albanologjik në Prishtinë, një aktivitet që do të marrë shtator, ku do të ekspozohen botimet e tri këtyre qendrave albanologjike, janë të mirëseardhura edhe institucionet e tjera akademike dhe shkencore të bashkohen në këtë nismë, por ajo që është më e rëndësishme nga 22 deri me 24 nëntor, ne si vjet do të bashkëorganizojmë konferencën shkencore një komb, një gjuhë, e cila do të jetë një konferencë shkencore që do të trajtoj aspektet të probleme standardizimit gjuhës Shqipe në 50 vjetorin e standardizimit saj në vitin 1972. Përmenda bashkëpunimin me institucionet e tjera, brenda Ballkanit, pse jo? Po, sepse shumë një pjesë e trashëgimisë jona kulturore ndërlidhet, fjala vjen me e kalura jonë historika, na imponon kësa lloj bashkëpunimesh, fjala vjen nëse studiojmë letërsinë e Bejtexhinëve, letërsinë Alhamiade si quhet ndryshe. Patjetër do të na binte të shkonim deri te arkivat e Stambollit ose vendeve tjera. A ka kësa lloj dërgesash, si thosh, të emisarve ose të studiusve? A ka kapacitet Instituti Albanologjik që të dërgoj studius deri në Stambol ose deri në vendet e tjera, Vjenë ose për të gjurmuar një farë mënyrë të kalurën tonë? Pas një dyshim, ne bashkëpunojmë ngushtë, bile me disa prej institucionet kemi edhe marrëveshje të bashkëpunimit, marrëveshje dypalëshe të bashkëpunimit, cilat e lehtësojnë procesin e bashkëpunimit, ndonë se edhe me ato institucionet që nuk kemi një marrëveshje të tillë, asë njerë nuk është hasur në rështërësit mëla. Veçmas përsa i përket vendeve cilat kanë, si themi, një farë mirë kuptimi për Kosovën, cilat e kanë njohur Kosovën, cilat e njohin realitetin e ri, cilat kanë ndihmuar në krijimin e këtij realiteti të ri politik, po edhe themi edhe kulturore shkencor. Në këto vende ne nuk hasim në vështërsi fare. Studios tonë kanë bërë kërkime edhe në arkivat e Stambollit, edhe të Malitzi, edhe të vendeve përreth, vendeve me interes të përbashkët. Ne kemi një marrëveshje bashkëpunimi me njërin nga institutet më të rëndësishme shkencore të Bullgarisë dhe nuk haset në problemet këtila. Kapacitetet tona ekzistojnë, por nuk janë të mjaftueshme. Ne kemi një nevojë të madhe për osmanolog, për studiues të periudhës osmane, qofshin historian, qofshin filolog, cilët sigurisht se alamjadës shqiptare do t'i kontribonin dhe jo vetëm asaj, po përgjithsisht njohjes vlerave, njohjes autorve të kësaj hapsire. Të mos harrojmë janë rreth 400 autorë që kanë shkruar në periudhën osmane, që kanë shkruar vepra, që kanë shkruar
themi punime që kanë shkruar, që kanë lënë dëshmi të rëndësishme shkrimore. Rrëth 100 prej tyre janë edhe alamedis, janë edhe tilë që kanë shkruar me alfabet arabe dhe gjuhën shqipe. Kurse numri i alamedisve që aktualisht themi kushtimisht operojmë me emrat e tyre është shumë i vogël dhe ne njohim vetëm një pjesë të kësaj trashëgimie, themi të madhe, e cila në ndërshkrime ndryshme, në arkivat ndryshme, pret dorën e studiuzve. Tani për tani kapacitetet tona, po them, kemi studiuz, por numri tyre është të jetë i kufizuar dhe do të duhet kishim edhe më shumë të këtij. Sigurisht edhe për qendra tjera, sigurisht edhe për kërkime në bibliotekat ndryshme të Austrisë, Vatikanit e tjera, pse jo, ku mund të ruhen dëshmi dhe fakte të rëndësishme për të kaluar në shqiptarve. Sigurisht, me që jemi krejt në fund të bisedës, sa e sensibilizon opinionin kombëtare, ndërkombëtare, puna e Institutit Albanologjik, sa i ndihmon një farë mënyre edhe rrafshit politik, raporteve diplomatike? Synimi ynë është që ne ta studiojmë kulturën dhe të kaluarën tonë. Dhe këto studime të paraqesim mundësisht në një format të pranueshëm për opinionin botëror. Deri tani nuk kemi pasur mundësi, nga që ne kemi pasur vështirë ta botojmë revistën Gjurmime Albanologjike në anglisht, botuam një numër në 2015, falë mbështetjes ambasadorit të mbretërisë norvegjeze Jan Brathud, i cili na siguroi fondet për përkthimin e një numri, por nga ky vit, nga si vit, ne kemi pranuar një përkthyes i cili do të punojë për përkthimin e një serie të përbashkët të gjurmime albanologjike në anglisht. Edhe përmbledhjet monografike të gjitha pa dallim, por edhe punimet studimore që botohen në gjurmime albanologjike dalin me rezume në anglisht. Por nga ajo që ne kemi kuptuar është e pamjaftueshme një rezume ose një përmbledhje prej pak faqesh të prezantoj një rezultat një studiusi e cili në monografinë e tij e ka konceptuar në rreth 300-400 faqe. Do të kemi parasysh këtë fakt, edhe të themi studiusit që vinë dëshamirësit e kulturës e të historisë shqiptare na e sugjerojnë këtë, dhe ne po bëjmë përpjekje të krijojmë kapacitetet të nevojshme që një pjesë e botimeve tona, veçme të sferës së historiografisë shqiptare, të jenë në gjuhën angleze, nga që vetëm në atë mënyrë ne do të mund të rrugtojmë drejt hapësirave të reja globale. Shqipja është një gjuhë shumë specifike, pa dyshim shumë e dashur për ne, pa dyshim vlera jonë kryesore identitare, por botimet vetëm në këtë gjuhë nuk e garantojnë këtë fakt. Prandaj, shpresojmë që në bisedën tjetër ne të prezentojmë në base numrin e gjurmimeve albanologjike në anglisht. Le të shpresojmë që do të realizohet kjo ide. Unë s'pari të urej shëndet edhe punë të mbarë, edhe javë të mbarë në javën e albanologjisë. Faleminderit shumë që gjete kohë për këtë bashkëbisedim. Ju falenderoj edhe juve, jeni të mirë se ardhur. Ju mirëpresim gjatë 5 ditëve të sesioneve të albanologjisë në institutin tonë dhe në institutin tuaj. Faleminderit.